Nderuar koleg, e nderuar kryesues e seancës, vetëm pak ditë më parë, një lajm I trisht mbërriti nga Turqia, ku Renisi 14 vjeçar, që dashuronte shumë jetën dhe sportin, nuk arrinti të mposhte gjendjen shëndetësore në të cilën kishte rënë, pas aksidentit të 17 korrikut dhe zemra e tij e vogël pushoi përgjithmonë së rraurin. Do t'ju ftoja të gjithë dhe mbanim 1 minutë heshtje për këtë vogëlush. Parruar qoftë kujtimit tim. Nuk mjaftuan as thirrjet e teatrit për të birin e tij që po treten shtatin e spitalit, as lotët e nënës dhe lutjet e motrës për vllajën që Renisi të ndiqej në një spital të specializuar jashtë vendit. Po e sjell në vëmendjen tuaj këtë rast pasi Zoti deshi që tisha mbrëmjen e 17 korrikut pranë Renisit, duke I dhënë ndihmën e parë dhe transportuar drejt spitalit, prej të cilit nuk arriti kur të dilte prej aty. Jam interesuar gjithmonë për gjendjen e tij shëndetësore dhe modestisht jam mundur të bëj ç'mundem që t'i krijoheshin kushtet optimale të trajtimit apo shërimit, edhe pse Renisin e nxorën nga reanimacioni pasi mjekët në pamundësi të kushteve që ofronte spitali nuk mund ta mbanin aq sa duhej. Ndoshta për Renisin 4 muaj ishin vonë. Ikja e tij në moshë fare të vogël na la vetëm dëshpërim, edhe pse djali me buzëqeshjen e të lirë që arriti të ngrohë në pak kohë zemrat e shqiptarëve, nuk arriti ta mposhte dot burokracinë shtetërore dhe as të gjej për krajin e shtetit I cili I la vetëm njollën e turpit dhe të thajt që e braktisën. Se mjaftojnë vetëm 10 kilometra rrugë nga ato që bën kjo ministra që të bëni spitale. Ndërtoni spitale, jo korsi bicikletash dhe budalliqe për të marrë dhe për të zhvatur shqiptarët. Prandaj kur dëgjoj se shqiptarët duan të ikin sepse nuk kanë fuqi ekonomike për të përballuar mbijetesën në Shqipëri, mendoj se shqiptarët sot e më shumë duan të ikin se nuk kanë mundësi të zgjedhin. Nuk kanë mundësi të zgjedhin për jetën e tyre, për sa kohë jeta e tyre menaxhohet nga ata të cilët e kanë mendjen mbushin xhepat e tyre. Në këtë vend nuk të lejojnë të jesh edhe I lumtur, edhe I palumtur, sepse shushunjat e pushtetit ta stampojnë buzëqeshjen në fytyrë ende pa dalë nga pragu I shtëpisë. Shqiptarët duan të ikin se nuk zgjedhin dot, dhe as për trajtimet e tyre shëndetësore. Shqiptarët duan të largohen nga ky vend sepse nuk votojnë, se edhe kur votojnë nga frika se mund t'i heqin nga puna, mund t'i bëjnë pazar me kafshatën e gojës. Shqiptarët vuajnë nga konkurenca e pandershme në arsim, në punë, në administrat, ku ka vetëm meritokraci partije, ku she analfabet funksional me tesra partije të kjapin leksione se si duhet jesh I lumtur. S'ka në alternativ për sa ko nuk zgjedhin dot si dhe pse do të arsimohen, ku do të punojnë pa pasur frikë se erdhi apo nuk erdhi Katalani I pushtetit radhës. Nuk ka rëndësi se sa kushte na vendos Europa, 9, 99 apo 999. Shqipëria nuk plotëson kushtin minimal të jetesës, mundësinë për të zgjedhur dhe jo të zgjedhin tjerët për ty. Duket mbushur mendjen se ajo që zgjodhen këta palaçon 30 vjet është në dobin tënde dhe na qen ka më e mira për ne. Shqiptarët nuk janë vetëm të varfër, po janë të papërfaqësuar. S'janë të lirë, po janë të dhunuar. Nuk janë vetëm të fyer, po janë dhe të poshtëruar nga kjo klasë politike. Kurse këta që flasin për miliarda sikur të ishin kokra orizi, ka një raport frikshëm me paranë. Nuk kanë fare asnjë raport me qytetarët dhe nuk e dinë se çfarë janë hallet e qytetarëve dhe çfarë duan qytetarët çdo ditë. Këta ndoshta nuk e kanë fare haberin e miliardit, sepse po ta dinë vlerën e miliardit, është e frikshme se si I përdorin këto parat shqiptarëve. Një gjë është e sigurt që në të dyja rastit, kjo lajthitje milionash dhe miliardash është në kurriz të popullit, që këta të pa skrupull dhe të pa zgjedhur përbetohen çdo ditë në emërti, herë me premtimin për të bërë drejtësi, se do të çojmë njëri tjetrin para drejtësisë për miliarda që I grabollojnë nga mazhordonët e tyre
që i kanë veshur me kostumin e biznesmenit dhe në kohë të ndryshme herë i quajnë partner shumë serioz dhe herë kur u lipset nevoja i quajnë oligark. Të dashur koleg, është koha që të bashkohemi të gjithë bashkë, të bëjmë diçka për këtë vend dhe jo të shikojmë çdo tender, çdo koncesion si t'i fusim në përgjepa tonë, këta këte jo, se s'kan asgjë në dorë për të futur, por ju duhet t'jeni shtylla dhe t'jeni njerëzit që t'i bëni presion se pas ka ikur kjo koncesioneve, që t'i kalojnë në lek kësaj shëndetësisë, të bëj spitale, e të bëj qendra shëndetësore dhe jo rrugë për oligarkat dhe biznesmenët e pushtetit. Faleminderit. Faleminderit zoti Valteri, fjalën e ka